me siguri jeni duke me ndu që ka me përgadit për drejkën e bajramit, unë sot kam siel për ju një recetë të mrekulluashme dhe teje të shishme. Recetën si të përgadisim pilovin që t'ju mbetet kokra-kokra dhe mishin si të pjekim në furë që merë një arom të mrekulluashme. Le të fillojmë të përgadisim recetën. Së pari për këtë recetë do të përdorim një kilogramë me zhviqe Bërë në fileta Fileta të holla që mishit të napichet më shpejt Vashdojmë tash dhe bëjmë marinimin e mishet Së parit e këmishi hedhim një luk të mes me kryp Këtu do hedhim 40 ml vaj një lukë të mesme me melme i sa ose vegejt. Pasaj këtu shtojmë edhe pak hudhër, luhër, ose për afërsesht gjys luge të qajit. Shtojmë gjithashtu pak piper të zi, ose gjys luge të qajit. Tash në fund dështoj edhe qumshten 70 ml qumsht qumshti do ndihmoj që mishi të qëndroj i butë, pra ndaj edhe jashtova qumshten. Vëzhtdojmë i përzim mirë që të marin krypën edhe të gjithë përbërësit e tjerë mishë. I përzim mirë e mirë e pastaj mishën do e lomë që të marinohet në këtë përzirjan për a përsesh një orë ose mund të aleni dhe më gjatë por në frigorifer e pastaj do vazhdojmë edhe do e fërgojmë ishe. Nëse nuk e një kohë që të presni, mundeni të vazhdojni me një njëharë me fërgjimen. Vazhdojmë tash, në tigan kam hedhu një lukë vaj, edhe vazhdojmë hedhim filetat e vichet. Filetat së pari, unë do i fërgoj kështu në tigan, në fillëm do i loqë të fërgohen nga njëra anë, e pastaj do i rrotullojmë nga ana tjetër. Kështu do të vazhdojmë me filetat e viçet duke i fërguar. Filetat e viçet do ju ndihmojnë edhe do i marrin më pak kohë për përgatitje se sa kur përdorni mish të lopës. Prandaj nëse do përdorni mish lope, do ju duhet një kohë më e gjatë për ta përgatitur recetën prej tash që të fërgohen mirë nga njëra anë. E pas ta i do vazhdoj edhe i do i rotulojmë nga anë tjetër. I rotulojmë nga anë tjetër. Edhe ta shumë po presë dheri sa mishi të filloj të fërgohet pak edhe nga anë tjetër pra deri sa të shteret uj, kështu që për lëshon mishe. Për fërsesh për 5 minuta do jenë gati. Pasi i mishë është gati, e largojmë tashtë në një pjatë anash për të vazhduar më tutje edhe me filetat e tjera të vijqet. Përra, shkojmë edhe përgadisim edhe filetat e tjera në të njëtën mënirë, do veprojmë me pjesën tjetër të mishet. Ta shumë varet krejtë se sa so, me shdoni me përgadit dhe përsa persona. Kështu pra, unë përvazhdoj edhe për e fërgoj mishen dhe tash kemi arritur në përfundem, largojmë edhe filetat e fundit për të vazhduar edhe për të pregaditur më tutje recetan. Në të njëtin tigan, ku po e përgadisim mishen, unë këtu do hedh edhe 2 dheri në 3 speca, kështu mesatar edhe do i fërgojmë pra për 3-4 minuta mirë, Specat shumë shpejt do të fërgohen, 2-3 minuta besoj që do t'i kemi gati. Unë do i hedhë speca pasi që ja jepin një arumë shumë të mirë mishet. Mishën kam vendos që ta pjekim në furë, por do e pjek në tavë. Munda pjekne gjithashtu edhe në tepsi, nuk prishpun, por nëse pregatit në tavë do me një shihë pak më ndryshe. Sëpari unë do hedh pra gjysmën e spejtësave. Pastaj do vazhdoj dhe do i rendisim filetat e mishët por së pari do hedh edhe pak gjallë, pra disa pejta të hula, gjallë ose margarin. Rendisim filetat e mishet, të gjitha kështu, një rënd. Pas taj sërish, këtu do hedhim edhe pjesën e mbitur të spejcave, Mishit mund t'i hedhni gjithashtu edhe këpurda nëse doni, po nëse nuk doni mund ta leni kështu si që është. Pak gjolp dhe shkojmë edhe me pjesën e fundit, pra filetat e fundit. Dhe tash bëth do hedh edhe pak gjolp, që mishi mos në digjet pas taj në furë. Për afërsesh 50 gram gjallë do jetë e mjaftueshme për këtë recetë. Shtojmë edhe ujen që ka lëshuar mishë dhe ujen ku ishte i marinuar mishë, pra që e ka Edhe kështu e mbuloj me kapak dhe fusim në furë në temperatur 200 gradë për afërsesht për një orë besoj që do jetë i gatshëm. Por gjithmonë do e kontrolloni, pasi që jo gjithdo herë mishë mund të piqet mirë, sepse më borën nga loj mishit që ne e përdurim. Pastaj, pasi të kaloj një orë, ju do e kontrolloni a është zjer mishë ose jo. Mund të aleni mishën kështu si që është i pjekur, por nëse do një të aboni me lëngë, un gjithmonë i hedh pa krem për gatem, pra 200 ml deri në 250 ml krem për gatem. E pastaj një lugë të çajit, piper i koç dhe kështu do e la mishin sërish në fur në temperatur më të ullët. Tash kur ja hedhim kremin, do e zvogloni temperaturën në 150 grad edhe do e leni kështu që të qëndroj në fur edhe për 10-15 minutat të tjera nga dal nga dal deri sa të përfundojmë edhe me përgaditjen e pilavit. Vazhdojmë përgadisim pilavin. Në tigan kam hedhur një luk të gjelës gjalp dhe pasi që gjalp a shkri, do hedhë orizen. Për afërsesh këtu kam dy gota orez, pra orizin gjithmon e përzjedh të jet i gjat, pra është orez që duhet të jet për përgaditje në pilavet, sepse nuk dojë bëhet ashtu si që ne dojmë. Për këtë recetë kam përdojrë dy gota orez, gota që i ka 200 ml. E pastaj do vazhdojmë kështu ta kavardisim për 3-4 minuta orizin mirë, Tashtek pilofi do hedhim edhe pak piper të zi, kjo gjithmon mbetet opcionale, si pas dëshirë suaj edhe një luk të mes me kryp. Kështu pas taj vazhdojmë, shtojmë ujën, unë do përdorë për këtë recetë, 460 ml ujë të ftohtë. Edhe do vazhdoj tash, do e përzi mirë, e pas taj do prejsem dhe risa. Pilafi të zihet mjaftueshëm. Nga momenti që uji fillon me vlu, unë tash do pres që uji të vloj, pastaj do e mbuloj me kapak. Pra, për një got orez unë kam hedhur një got ujë dhe një të ën e gotët. me ujë. Kështu pilafi do i bëhet i mrekullueshëm dhe do ndohet kokra kokra. Jo shumë ujë që mos bëhet shumë i çullaft edhe ta shembulojm me kapak dhe në temperaturë minimale, dhe me thënë minimale në një, unë e lakë shtu që të zihet për 15 minuta, besoj që do jetë gati tash, për e përzi pak me luk, edhe si që për e vrenive që ka pilu pra me u zi pilafe, tash jemin ka fundi duke u zier, e mbuloni mirë me kapak, edhe presim dhe risa ujë të shteret. Pas disa minutave ujë ka fillu me u shterë, si që mund të shikojnë. Ta shembulloj edhe pak edhe e loqë ujë të shteret të rësishtë pasi uji është terur mirë, si që mund të avëreni këtu, janë kryu disa vrima të vogla të këpilofi, edhe ta shonë do i vendoj pecit, do i largoj nga zjarri edhe e lokshtu për 3-4 minuta që të thitë të gjitha ovoj që do të dolin nga zjerja e pilofit. Pra, e mbuloni me pecit edhe e leni kështu për 2-3 minuta. dhe tash orisen e kemi gati edhe të shikojmë se vërtet shumë i mirë është bërë. Orizit të ndohet kokra kokra, dhe që është zjerë një aftur shumë mirë edhe ndojë nevojitet vetë të mbjetë dheri në 15 minuta që ta prega një këtë recetë. Tash pasi që është zi, si që po e shikoni, pra po ndohet, si cila kokër, edhe kjo është receta më perfekte e përgaditjes së pilafet. Tash un po vazhdoj edhe po e servoj të gjitha në pjatë. Edhe mishin tash është gati, edhe e kemi dhe mundemi ta servojmë. Për atë do shumë Kjo recetë është ide se çfarë mund të gatuani për drekën e Bajramit ose për misafer special. Nëse receta ju ka pëlqyer, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe të jepni një like. Receta të mrekullueshme dhe shumë të shijshme mund t'i gjeni në kanalin ton i Darama. Deri në recetat e tjera. Mirëmbëçi, duke ju jo dëshiruar, agjerim të lehtë dhe të pranuar.